Kam marrë këtë foto, është shkëputur nga filmi Tinguj Lufte në 74. Dhe kjo këtu është banesa ime aktuale. Kjo këtu? Po. Ka një banesë e cila është vënë në listë për të prishur. Do mundohem ta gjejmë edhe video te pjesa e tingujt të vënë te filmi. Kjo është foto, ndoshta nuk kuptohet mirë. Jo, kuptoj shumë mirë. 1939 dhe shtëpia është kjo këtu. Pra e mbetur në konturet e veta. Kjo është foto e 34-ës. Këtu është shtëpia. Po, shumë mirë. Dhe kjo është aktualisht shtëpia. Në ditët e sotme. Veç fasadës që është bërë sepse E kuptoj. Pra shtëpia ka mbetur në konturet e veta. Dhe e kuptoj. Pra, një moment, po. Pra kjo, po të rikonstruktohet, e merr, rikthehet në gjendjen e mëparshme. Ne kemi propozuar që të vinim këtu. Pra, në këtë? Në këtë, pra me fasadën prej guri. Prej guri, e kuptoj. Nuk na është dhënë, le të themi që në rast se do ishin bërë konsultimet dhe do ishin verifikuar në terren të gjitha pronat, E kuptoj. Ndoshta do kishim arritur në një pikë të përbashkët. Sepse nëse qëllimi është për të zbuluar murin me kosto për të prishur historinë. Historinë bërthamën e njerëzit që kanë jetuar brenda mureve. E qartë, e kam Pra shumë nëse mirë. muri është